Të dashur fëmijë dhe ju prindër. Kjo pranverë vjen me një tjetër numër special të revistës Foleza Jeshile, të pasur me rubrika interesante për të gjithë vogëlushët. Ndër të tjera, do të mund të lexoni: Vjersha, vajza ime. Rubrika Pena e artë. Vjen disa këshilla prindërimi nga psikologe Brikena Vorpsi. Përrall, zogjtë e pyllit lajmëruan pranverën. Tregim, një vajzë shembullore si Arisa. Këshilla islame, si të bëhemi më të mirë. Gjithashtu, vogëlushët mund të njihen me gjuhën angleze dhe me kuriozitete të larmishme. Redaksia e revistës Foleza Jeshile ju mirëpret të gjithë ju vogëlush që të bëheni pjesë e saj, duke na dërguar fotot tuaja, vjersha, vizatime dhe punime dore. Për një edukat të mirë dhe për zhvillimin intelektual të fëmijëve tuaj, zgjidhni revistën Foleza Jeshile.